përket asaj që ju prisni në këtë binom Shtetet e Bashkuara me Bashkimin Evropian për sa i përket dialogut. Qoftë zonja Kos, qoftë zonja Kallas, shprehen marrëveshja e Brukselit, aneksi i Ohrit, por jemi në pritje edhe të asaj cila do të jetë qasja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deri më sot ato kanë qenë violinë e dytë. Thjesht kanë mbështetur dialogun e facilituar nga Bashkimi Evropian. Ju, në perspektivën tuaj, në qasjen tuaj, ju e besoni që një emisar i presidentit Trump do të ishte violinë e dytë, apo do të ishte protagonist absolut në zgjidhjen e një konflikti kaq kompleks Kosovë-Serbi? Unë shoh me nga një perspektivë këtë më ndryshë. Se në kuptimin, fakti që 13 vite kemi dialogu në Bruxelles, e jemi nisë të ura ibrit dhe kemi përfundu aty, dhe e tha para folës i ambasadorit, do më thonë, qëkote një marveshje dhe trumpetot, si që është një marveshje me karakter si kur traktati Gjermano-Gjermani vitit 1972, kur ka qenë një periudhë dhe detantus, kur ka qenë një relaksimi i relacionim një rëtja zakonshme, kur shtetit kanë firmos, ka pas një gjumë për të pranushme dhe ndërka që kemi tani një gjumë më agresive se sa kur vetë kur ka qenë Miloševićin pushtet. Por, nëse shumë krizën i Jugoslave, në vitin 90 e dere 95, kur Amerikanët e ka marrë situatën në dorë në 94 me grupin e kontaktit, ka përfundu luftën në Dejtan. Në Kosovë e kemi marrëveshje në 96 në shën e gjidjës për arsim, grupi kontaktit pas taj 98-ën, 99-ën prapë Amerikanë. Dua të them që po vjen koha, po priqet situata që violinën dhe simfonin e dialogut ta kapën e dorë Amerikanët, sepse dëgjoni edhe Bashkimi Evropian ka pas aqë hapa anakronik në këtë relacion sa që nuk paraftërot. Kure ka marrë Lajçaku detyrën, thoshte që dialogu do tjetë qështje muaj dhe do të përfundoj sa më shpejt. Borosët thonë të duhet të flasim me një zë. Dhe ndalim e shumi. Borosët vinte nga një vend, Spanja, e cila kishte ataku kohezionin e Bashkimit Evropian, kishte ataku dhe minu suksesin dhe konsolidimin e perëndimit në Kosovë dhe në perëndim, gjë e cila i kishte shkuar në favor ishte një bonus i jashtëzakonshëm për Rusinë. Kemi një Lajçak që vraponte çdo skuq dhe në çdo kënd për ta luftuar antarësimin e Kosovës në UNESCO. Dhe ti nxjerr këta figura këtu, atëherë unë nuk di për çfarë dialogu flitej. Por, e u përmend ambasadorit. Dhe kur e shton krejt këtë situatë, e merë një viktim që janë shqiptarë që nga luftat balkanike, dhe i thu se i kemi gjithë dikun disa viktima dhe dojmë të abim një gjikat 25 vite më vonë, mas luftës që ka përfundu, kjo është një lej absurdi, sepse është një tendencë për të kryu simetri, për krimet që ka ndodhë mas luftës dhe për krimet shtetënore që nuk mund të barazon asë njerë. Dhe paramendoni nëse shkojmë edhe më tutje një krasim. Paramendoni si kur në vitin 1970, 25 vjet pas luftës së dytë botërore, në Gjermani mos ta kishim Willy Brandt një personalitet, një politikan i dëshmuar kundër Hitleri, po ta kishim një ish ministër të Hitleri. Unë mendoj që vetë perëndimi ka bërë hapa të gabuar, Karshi Serbis nuk ka bërë shumë për ta demokratizu Serbin dhe një kësisht krejt investimi që është bërë drejtim Kosovës edhe të gjykata speciale, unë mendoj që janë pikrisht ato çarqe që kanë kontestu Reçakun, që kanë kontestu intervenimin e NATO-s, që kanë kontestu pavarësinë. Dhe nëse shkojmë tutje, unë them kështu, kush e bëri krejt këtë situatë? Libri Karla Del Pontes, një prokurore dëshmuar kundër Kosovës. Kush e vazhdoj? E vazhdoj Dikmarti, një njeri anti-amerikan dhe kundër pavarësisë Kosovës.